Thënie nga Albert Einstein. Albert Einstein ishte fizikant, filozof dhe akademik. Konsiderohet një ndër mendimtarët më të shquar të historisë. Citojmë disa prej thënieve të tij. Një ditë kompjuterat do të arrijnë të zgjidhin të gjitha problemet, por kur nuk do të krijojnë një. Imagjinata është më rëndësishme se dia. Nuk kam qenë kur komunist, por edhe po të kisha qenë, s'do të kisha turp. Krijimtaria është nxitëse. Sekreti i krijimtarisë është të dish të fshehesh burimet. Le të japim fund një herë mirë të vetmës krizë të rrezikshme, që është tragedia mungesës së dëshirës për të luftuar për të kapërcyer atë. Nuk kam talente të veçanta, jam thjesht një kurreshtar i pasionuar. Sa të ketë njerëz, do të ketë edhe luftra. Martesa është përpjekja për të shndruar një rastësi në diçka jetë gjatë. Derisa ligjet e matematikës t'i referohen realitetit, nuk janë të sigurta, e nëse janë të sigurta, nuk i referohen realitetit. Kush nuk e pranon misterin e padopërtueshëm, nuk mund të jetë shkencëtar. Monotonia e një jete të qetë stimulon trurin të krijojë. Më mirë të jesh optimist e ta kesh gabim, sesa të jesh pesimist e të kesh të drejtë. Është më thjesht të shpërbesh një atom se një paragjykim. Secila qeveri në një farë masë është e keqe. I përkas të vetmës rasë që njoh, racës njerëzore. Kur një mashkull rri ulur pranë një femre të bukur për një orë, i duket sikur ndeni një minutë. Provoni ta ulni mbi një stufë të ndezur për një minutë e do t'i duket më gjatë se një orë. Ky është relativiteti. Për gjithë secilin është vështirë të jetë i vetëdijshëm se çfarë është rëndësishme në jetën e tij. Pa krizë nuk ka sfidë. Pa sfida, jeta është një rutinë, një agoni e ngadaltë.